Pako Supreme për 29.99 euro. Oferta pranverore në Art Motion. Më shumë përmbajtje, më shumë aksion, më shumë adrenalin se kur më parë. Arena më e madhe e futbollit po ndizet. Champions League po hyn në fazën vendimtare drejt finales së 30 majit. Në çdo cep të botës, ligat më të forta po vendosin fatin e tyre, ku çdo moment ka peshën e vet. Garat më të shpejta në botë sapo kanë filluar. MotoGP dhe Formula 1. Me internetin më të shpejt prej 500 megabit për sekond, gjithçka vjen direkt tek ti. Art Motion, ku çdo moment bëhet histori. Çdo mëngjes fillon me një ndjesi, një moment vetëm për ty. Para se dita të nisë me ritmin e saj, ti zgjedh shijen që të zgjon. Shije e re Premium 3 në 1. Dysheku Memory që ndryshon jetën tuaj me zbritje të jashtëzakonshme, vetëm 249 euro. Përjeto komfortin maksimal me teknologjinë më moderne. Dyshek Memory për gjumin që meritoni me një çmim që s'e besoni, vetëm 249 euro. Sot nuk blini thjesht një dyshek, blini qetësi, energji dhe një jetë më të mirë. Mos prit, oferta është e limituar. Vrapo tani në dyqan ose porosit menjëherë në 0825 000 apo ble online në komoditahome.com. Komodita Home, ndjehu komod. Dhe sonte ne do të hedhim ne në valle të ëmbël si qershi. Më thuaj, nuk e di, diku thellë në ty e shoh një shkëndijë sa herë të shikoj në sy. Diku thellë në ty e shoh një qershi sa Për nënat që na mësuan dhe gjyshet që na frymëzuan të gatuajmë receta me finesë dhe dashuri. Finesa, dashni në gatim të parë. Në çdo rrugëtim ka një moment që të pret. Një ndjesi që e merr me vete, kudo që shkon. Dhe kur ndalesh, fillon magjia me Prince Cafe Kapsula. Shije që e meriton momentin tënd. Gjysh, çka në koft? E tash ka me tregu gjyshi diçka me rëndësi. Gjithçka në jetë që ushqen mirë, kthehet për të mirë. Po krejt kafshët që i sheh këtu te gjyshi, ushqehen me ushqimin ma të mirë. Kom lyp e provu shumë gjysh, po kur e kom pa qysh marohet, kualitetin, pastërtinë. Plus prodhimi i joni, e gjyshi u rahatu me Farmisa. Gjysh, Farmisa i ka të gjitha të mirat e natyrës. Paketume dhe të pasuna me vitamina që rrisin kafshë të bukura e të shëndetshme. Një ditë, krejt kjo tokë ka me të met ty, gjysh. E amanetin mos e harro. Farmisën kurrë mos e ndrro. Farmisa, për bagëti plot begati. Ofertë nga një dimension tjetër. Ble kafe turke dhe fito 100 gram, një Prince Premium 3 në 1. 200 gram, një Prince Premium 3 në 1. 500 gram, 3 Prince Premium 3 në 1. Sa më shumë që bleni, aq më shumë fitoni. Prince Cafe, shije që nuk mund të rezistoni. Fish Shop Restaurant, me origjinë nga bregdeti i Shqipërisë, sjell në Prishtinë shijen autentike të peshkut dhe detit, ashtu siç duhet të jetë. Pjatat tona janë të përgatitura në një kuzhinë të hapur me pastërti, dashuri, kreativitet dhe produkte të freskëta, të zgjedhura me kujdes. Fish Shop Restaurant. Programi në vazhdim ka përmbajtje që nuk rekomandohet nën moshën 18 vjeçare.